Ka raste që duhet ta mendosh dy herë nëse do t'i prishësh qetësinë kafshëve. E as më tepër kur ke të bësh me një panda që peshon plot 120 kg. Një djalë në provincën jugore të Yangtze në Kin tentoi të zgjonte nga gjumi jo vetëm një herë, por disa herë rresht pandën 12 vjeçare me emrin Mei Ling, kur situata doli jashtë kontrollit. Filmimet e bëra nga kamerat e sigurisë tregojnë pandën që i vërsulet djalit derisa e hodhi atë për tokë. Panda nuk e lëshonte djalin nga këmba deri në momentin që ky i fundit me një manovër shpejtësie arriti të largohej me vrap. Filmimet që i përngjajnë një ndeshje mundjeje bën menjëherë xhiron e botës.